Unë qohë Misrete Asllani, jetoj veç me dy fëmi. Unë jem kruja fejmë Asllanit. Momentin e fundit, kur jemi ndau me fejmin, kur jemi qohë prej e borit qazin Batushas, me 26 mars, edhe kemi dalë prej e borit, aty fejmi unë ndau prej me, prej fëmive, edhe që aty më e kemi lënë rënd me burra. Pamjen e fundit, vajza kur s'ka dash mjërshu, fejmi dora. Ose fejmi kështu dhe krejt burrat jenë kënë ty në këqyri. Për pak ko që kom jetu me fejmin, për mu ko një bashkëshort, një babë shumë i mirë. I si kësha thonë kur gjove që shakon gruja ma i lumëtur, që ajtë të shkon prëm fëmive të vetë, prëm gruës vetë. Së kisha dashtë, me thonë pëse në të këqia.